Elisa Spiropali dhe Blerina Gjulemeti janë dy emrat që do të zëvendësojnë Samir Tahirin në dy postet rëndësishme që mbante në Partinë Socialiste përpara shpërthimit të dosjes Habile. Në mbledhjen e kryesisë së Partisë Socialiste u vendosi Gjulemeti të drejtojë degën e Partisë Socialiste në Tiranë, ndërsa Elisa Spiropali do të marrë postin e koordinatorës kombëtare për bashkëqeverisjen me qytetarët. Vendimet e kryesisë u njoftuan nga kreu i grupit parlamentar Tauland Balla. Kryesia e Partisë Socialiste ka mandatuar Elisa Spiropalin që të jetë koordinatorja kombëtare e bashkëqeverisjes me njerëzit për të vijuar punën intensive që sapo e kemi nisur të komunikimit në çdo cep të Shqipërisë me këdo që është i gatshëm të bëhet pjesë e kësaj aleance të madhe të bashkëqeverisjes për Shqipërinë që duam. Dhe po ashtu dua të komunikoj me ju që kryesia e partisë shprehu qoftë vlerësimin për punën e derim tanishme, por dhe besimin e madh që kolegja jon Blerina Gjulemeti të drejtoj Partinë Socialiste të Tiranës prej këtij envimi. Faleminderit. Samir Tahiri u pezullua nga gjitha funksionet në Partinë Socialiste pas akuzave nga prokuroria për përfshirje në dosjen Habile. Rama deklaroi para pak ditës se Tahiri do të jetë një deputet i lirë deri në fund të hetimeve.